Për shembull, e keni pa një gjykat ndërkombëtare në Hak. Apo, ka një gjykat ndërkombëtare në Hak për padrejtësitë që ndodhin në botë. Kush shkon në atë gjykat? Njerëzit më të dopt që janë në botë. Edhe shtetet më të dopta i qenë atjere tash. Për shembull, tash i ka ardhur një diktator vetëm të Kosovës, komandanta duhet të sigurohet kanë shkuar te i marrin 3-4 vjet. Ti ke bën këtë, si ke bën këtë? A brenda asaj, për shembull, ndodh dje 150 masakër kështu 100%. Para zvlen, do të thon për ti zvlen kjo gjikata, apo për ti që i dopt, për shembull në Keni aty ka ndodh një problem, edhe tash i marrin ata. Njerëzit e dopt i nxjerrin gjikatë edhe këto gjikatë si trenditin aty njëri i vesh. Ma të zilipet e gjate, njoni kështu, njoni kështu, fora filma për. Me qenë se kishë vlejt për të gjithë, e këtu të regohet tash mëshira e asaj gjikatë. E mëshiran, ose ja falë të fortit, ndërse e dënan të doktin. Jo, me qenë se i nga të folë për një mëshirë, sa komën si një riu me e pasa më mëshirë të drejtë. Ose me i thonë mëshirë bërje. Njërzimi ta që ka humbë dhe këtë, nuk din me i falë njërzit. Që më thonë vetëm se jemi duke shku ma shumë nga e keqe, së nga e mira, duke pas parasish në thojza, sa regula ndërkomtare, kër filloj lufta në Palestin, e mbaj mend një profesoresh ta shë në Amerikë, ishte në Anglinë, Britaninë e madhë, nuk e di, e më ka dalë prej menqë, ta kërkoj falin nga studentet e mi që i kam su deri tash mërdhënjët ndërkomtare, një lanë të mërdhënjët ndërkomtare dhe të drejtët e njëriju, ta se gjithë qka që kemi mësu, është e pavlefshme në botë, pra qka të s'ka nevojë dhe me mësu. Tash, këtë kohë, atë fakultetin mërdhënjët ndërkomtare dhe të drejtët e njëriju, të miro me fshin krejtë. Pse mu lothë? Pse mu lune, e kom vendosë, ose që këtu një djallë më të zotin që e kemi, i këra vendosë me e qurë një fakultetin drejtësisë. Në momentin që hinë gjikatët, një një allot në telefon. Falja këti, s'ka qenë ki, ka përce e këtë, po pse mu lothë? Pse me mësu? Po se me telefon shkojnë punta. Nëse, mësja më rëmendja që vështuf shkojnë me telefon edhe në shtetët, për shembull, se ke po këto shtetet e forta neve ditishin në Ballkan, në kujnë këto në tranzicion e sipër. Në mardhonje ndërkomtare, mardhonje ndërkomtare këj vend se ju nuk jeni ende në nivelin ta. Të më thonë, shqip qëtu, që ne jena më të fort edhe lujme nga pak me ju. Lujme nga pak me ju edhe provojna të të rinë ta se kush për juve ka bo ma shumë padrejtësi, sepse ne jemi të gjithë të drejtë. Eta Allah dhe Leshanu, kjo që është